ky është modeli i zhvillimit të politikës sonë të re të strehimit, është i model europian, e shihni që të gjithë që s'ka të krasuar me asgjë të bërë më parë në fushën e strehimit, është një model i integruar, që ka brënda një sër komponentësh të domosdoshëm për të pasur një politikë strehimi integruse dhe jo thjesht fole ku njerëzit të fusin kokën, por një hapësirë publike, si kjo që kemi këtu për edhe pak durim. Në 8 maj me vot, Tirana do të çlirohet nga kthetrat e një këshilli bashkiak që është përpjekur ta mbys sa të mundet, edhe pse nuk ja ka arritur, por fatkeqësisht është arritur që të vonohen projekte dhe të lihen njerëzit në mes rrugës pa asnjë lloj përgjegjësie dhe pa shpirtësisht. E nga ana tjetër, të gjithë qytetarët, të gjitha familjet e pastreja të këtij qyteti kanë këtu pikën e referimit për të kuptuar se shpresa e tyre për një strehim jo vetëm s'është e pamundur, por është plotësisht e realizueshme në rrugën tonë.